Përshëndetje, si jeni? A i mirë? Shkëllëzeni? Po, Shkëllëzen Hajdari. Shkëllëzen, më tregot çështje pite në lajmi mas pari që dul një akuzë e tillë e satit. Më drejtën, në fillimisht e kemi po nëpër media. Në Klan Kosovë kemi përcjellë satin, edhe dul një video që u dëshmoka se ky, do thot, pa presionin e askujt në atë video ka dhënë një deklarat që na kemi bë masakra në regionin e Prezenit. Konkretisht Krusha Vogël, Krushja Madhe, këto dy fshatra kryesisht janë cek si matë prekuna. Momenti që e pom në atë video, do thot komplet fshati u shqetësu edhe njëkohësisht kërkueshim që me pas një informacion që çka po ndodh. Do thot mbas të bisedës po. Që pom. A i kujtu di në fshat si figurë si amën, si diçka? Nuk e di, duhet mi marrë në pyetje jo të gjithë banorë, po konkretisht këta që kanë pështu 6 prej vendit masakrit. Do thot a kanë mujt me identifiku këto apo që u kon. Se na nuk është që kemi pas një informat. Përderisa institucionet shtetërore pas kanë përcjell këtë person, si që është tha e sati, ku mbi 2 vjetë është përcjell ky, do thotë këtë periudhën 4 mujore ka qenë një përcjellje më e ashpër. Edhe kanë pas informata të sakta që ky në këtë periudhë do të vjen në Kosovë. Derisa 4 muaj ditë është përcjell ky nëpërmes e satit edhe rrjetin cilin e ka e sati bashkarisht me shërbimin sekret të Kosovës, edhe ata, sipas e sotit, ata kanë deklaruar që veç momentin që ky futet në Kosovë, është mjaftueshme që ne për me kap. Momentin që sipas e sotit, që ky është fut në Kosovë, ky i ka dhënë informacionet me hetues të cilët ka bashkëpunu që ky person është fut në Kosovë, pas kanë deklaruar që nuk kemi prova të mjaftueshme për arrestim. Për momentin përpas që ajo prove video ku ai flet pranon, nuk ka diçka tjetër. Deri me tash nuk ka. Po derisa ky person përcillet prej shtetit si dyshun mbi 4 muaj ditë, tash s'po dia e kanë arrestu apo është vetë deklaru ai, ti pas parasysh se ka një presion sipas njoftimit zyrtar që ai ka bërë një kallëzim penal se po ndihet i kërcënuar për shkak të denoncimit që ka bërë e sati. Kështu ishte zyrtarisht. Fillimisht dul lajmi që është arrestu. Po, lajmi nuk e di, po zyrtarisht kështu policia nëpërmes mediave me sa kemi kuptuar. Edhe pastaj dul me deklarat policia që nuk është arrestu, po është vetë deklaruar që po ndihet i kërcënuar. Edhe banorët sigurisht që janë kanë jashtëzakonisht të shqetësuar se çka po ndodh me këtë rast. Edhe kishin nevojë me pas informacione, ne kontaktuam me sotin, e takuam prezeren, edhe na tregoi që realisht policia tash ai pas ka bërë një kallëzim penal që ky është i rrezikuar prej e sotit. Dhe ne u interesuam derisa ky vetëm me deklarat vetë ka thonë që unë jam pjesë e grupit të Çakajve, na kretë dim që Çakajt çfarë funksioni kanë luajtur në atë periudhën e luftës. Edhe tash më thonë që nuk kemi prova të mjaftueshme për arrestim. Nënat tona, motrat tona, baballarët ton, fëmijët ton janë jashtëzakonisht shqetësuar. Do thotë që beti po ki një informacion që vetë është deklaruar që unë jam pjesë e këtij grupit, kemi masakruar nëna shqiptare, kemi dhënë nëna shqiptare, pasi i kemi dhënë masakruar, i kemi marrën dukate. Kjo punë, sipas videos që ai ka deklaruar vetë, kjo punë është shumë e rrezikshme, po shumë fitim prurse. Tash normal që presim se na si fshat i kemi edhe 61 persona të zhdukun, që nuk dihet ku është fati, se çdo ditë nënat tona, fëmijët tonë pyesin se ku janë, ku mundem me gjetë. Derisa ky ka qenë pjesë e atij grupit, në këtë moment nuk mundem me thonë që ky u kon. Po të paktën me nxjerrë informacion me mu gjetë njerëz. Do të thonë përmes sqaruar mirë, akuza nuk është që direkt për se ai ka mujt me vrati kanë se ai ka qenë. Po me qenë se është atë pjesën, që atë grupin, që ai ka mujt me thonë info tjera. Sigurisht, tash ne nuk e dim ky a ka qenë pjesëmarrës direkt, po të paktën përderisa je pjesë e grupit, ti ki informacion rreth grupit. A u vërtetu që personi njëjtë në video është me personin tjetër? Mbas të deklaratave jo zyrtare që komunikojnë privatisht, e pranojnë që ky është pjesë e atij grupit. Famkeq. Ai veta? Po. Ai vetë ka pranuar. Edhe institucionet e kanë pranuar në mënyrë indirekte që ky ka qenë pjesë e atij grupit. Edhe po shihet që deri më tash është bënë, mos më thoni arrestim, po është vetë deklaruar ky në institucionet e drejtësisë, edhe e kanë liruar për një periudhë shumë të shkurtë. Tash ecurit tjera cilët sikër me vazhdu, ne nuk e dim. Jo që keni planin, jo që atënë me basi banorë, se të sekretar. Ne kemi planin, nëse kjo shkon në mënyrë të heshtje
edhe ai largohet prej vendit, të thënë populli pa një therr në kom, në sigurisht që do të organizohemi, do të bëjmë protesta, që në këtë rast që mos më na hup shpresa te drejtësia jone. Në gjithmonë deri me sot, që 27 vjetë gjithmonë kemi bë presion te drejtësia, gjithmonë kemi bë kërkesa të ndryshme, që të paktën të dihet fati edhe personave, gjallë dhe një persona tjera që kuma nuk kemi vorët janë të hapura, nuk ka ish në ato vorre. Sigurisht do dhimbje më e madhe familjarëve është që të paktën me ditë ku janë këta persona, të paktën me çuni lul tek vorë. Kjo është dhimbja më e madhe e neve si banorë.